Jushin, është ndër personat më të rëndësishëm ty. Pse? Ky persona për mu aq i çmuar që kur flas për të, mushna me emocione. Sepse dikush me dashmë më livdu muë kur të më thot mesa i smetit, është për muë një arritje më e madhe. Dhe me thonë është një kompliment më i madh që ka mund të dikush më më jap. Ky për mu, dhe me thonë, është person aq i rëndësishëm që thiri babi. Shka ku që më ka rritë, unë jam rritë pa babi, babë në fakt, edhe për atë arsye edhe këta e këmë tirë gjithmonë babi. Ky muë më ka rritë, më ka eduku dhe më ka shkullu. Dhe çdo arritje që ka e kam njetë, ja përkushtoj këti. Dhe me thonë, çdo sukses që e kam hatri ti, edhe shka ku që ky gjithmonë, dhe me thonë, edhe këshillën që gjithmonë më ka dhonë si fëmi, unë e përdori të fëmi të mi. Gjithmonë më ka thonë, Florina, i ki dy rrugë. Gjithmonë, çdo balafaqim që je, i ki gjithmonë dy rrugë. Vetë ki me zgjedhë cilën. Ja ki me zgjedhë mirën, ja të keqen. Edhe gjithmonë më ka mësu qysh me zgjedhë udhën e duhur. Edhe shka ku ti jam sot ku jam edhe ajo që jam. Sigurisht, derisa nuk ke patur babajn, e ke patur gjyshin afer. Dhe kjo ka bërë që lidhja ju i tjetë më e fuqishme, tjetë kështu si që është. Po. Po, cila është historia e jote familjare? Si mbetë pa babin? A mund të pyes? Po, po, s'o problem. Në fakt, unë jam rritë në familjet babit. Unë e kam raportet me familjarët e babit aqtë jasë zakonisht mira, që ka nuk mundëm asë mi përshkru. Edhe pse u rrita pa bab, i pata gjitha ta ofër. Fakt, mami jem, kur i kum pasu në vetëm 2010 vjeqë, aty diku, e ka kuptu që babi jem ka kryu familje edhe me tjetër. Dhe me thonë, 12 vjetë nuk e ka ditë mami që ka familje babi edhe tjetër. Shka ku që une, babi edhe pse në realitet ka jetu me ne, po une kur se kumë ba. Sepse vike vonë, u shkoj kënë punë herët, edhe mbike shumë pak me pa. Po thu që ka pas jetë dy fishë, kështu i që ti themi me terma. Ka patur familjen tuaj, po edhe ka kryu një familje tjetër? Po. Në Sloveni? Po, po, në Sloveni. Edhe për atë arsye, pastaj gjithçka, çka kanë lidhje me shkollë, me shëndet, gjithmonë u kujdes babi, gjyshi, shkaku që mami nuk u kanë integrume. Mami ka qenë martune, po asë ka di gjuhën, asë ka qenë shkulluar në Kosovë, dhe më tha nuk kanë një anvise që vetëm u përkujdes për mua dhe për motrën time. Kështu që çdo gjë që ka pas nevoj, u kanë babja, i gjyshi im. Tash këto gjeneratat e reja nuk mundën me akceptu, po gjeneratat më të vjetra kështu e kanë pas, kër e kanë marë gruan përëndim, këtë rasë Slovenia ose dika, e kanë bajt vetëm në banes dhe të familja, dhe kështu ka jetuar edhe familja juaj. Po, po. Po kër e kuptuat ju që kishte një... Në fakt... Kështu është tjetër, një familje tjetër? Po, gjithmonë u kanë kjo rast i quditëshëm, sepse në të natyrisht që kur nuk e ki babën prezencë, une kur s'kum pas dhe më thonë dashurin nga ana ti, e kum di një munges. Edhe rreth 12 vjetë, si thosht edhe ma heret, kum qenë, kur mami e ka kuptu, dhe më thonë e na ka në pushim Kosovë, kur i ka arë mesajji, kur se harojat mesajsh, i ka arë mesajji që rritin Kosovë se buri jotë qështu qështu. Edhe ajo ka qenë trunditur, dhe më thonë një mesaj që... Nga kush i ka ardhej mesaj? Nuk e dim kur. Kur nuk e kena kuptu, veç dikush që ka dashtë, ja ka dashtë mirën. Shka ku që pasta jena këthy me mami në Sloveni, edhe ka shku, ko gjatë me pranu babi këtë gjë, po pasta u pranu kjo situatë që a i ka vendosë, dhe më thonë, me pas familje tjetër. Kjo është një gjë që une e kumë pranu sot, nuk kam as pak i vnim dhe i tina. Po atëherë, si e kujton ti atë moment? Qëfar ndodhi pastaj? Ajo ka qenë një periudhë më e fështira një jetën time, shka ku se e kumë pas me një anë një nënë që nuk ka qenë integrume në Sloveni, edhe prej atëherë që une ja kumë fillu e me ditë vetën që une jam aty për mi ndihmu saj, jam kanë për kërahi saj i parë. Mami pastaj mas një kohë ka shku në Kosovë në pushim,
edhe familia vetëma nuk e kanë leju mu këthy. Na jena kanë të gjyshi, se këto janë familia e babit. Që i bje, babi ka shku me familjen tjetër, mami ka mbet në Kosovë, dhe ju keni mbet me gjyshin. Sa ka zgjatë kjo periud? Munde me thanë një gjys viti, jo ma tepër, shkaku që ka thirë mami në telefon, ka thanë, që ka jeme, une nuk mundë me jetu pa juve dyjo, me motrën. Lutna, gjima një punë Sloveni, gjima një banese, unë do të vi. Dhe më thonë, si 12 vjeqare, 13, ka met kretë kjo obligim në kokë, që une do të boj që mos, një gjithë mamit një punë, një banese, për me pru mamin, edhe përse s'ka pas as para, s'ka pas as një profesion, por gjithë shka, këmë thonë, ka me bo, veç me pru mamin ofër. Sigurisht ke fol me gjyshin, ha? E pas ndima në gjyshit, apo vetëm e bërë? Këtu këmë qenë vetë, shkaku që gjyshja, kur si janë pajtu që mami s'po këthejhët, se e kanë doshë si vojzën e vetë, edhe ata e kanë bo boldë, me thonë, me jetu me momin temë, po aty ka qenë familja momi temë që nuk e kanë lejuë, sepse mami jem u kanë gjithmonë emisotu. Qëta këto e në aspekte kulturore, që ne i kemi e cilat është dhe vështirë t'i kalosh. Amo gjithmonë e kanë posë. Po ti i arritë që ta sielësh dhe ta marrësh në Sloveni? Po, nuk e di që shë arrita, sot që ditna që shku mujtë si një fmi, në fakt, një a gjithë një femnës që se ka ditë ashtë gjuhën, një punë. Në fillimisht ja ka fillu e me një restorant, për një herë ka qenë një shqiptare aty, edhe me vajzën e saj, jam kondi që kanë kontak, ka thënë, Florina, në duhet një punëtore urgentisht, kjo më ka ardhë si prej Zotit, më thënë, s'ka shku një javë ditë, mu e merdi lajmi që mundëm me punë su mamin. Dhe thras mamin, mam, ta këmë gjithë punën, hajde. Okej, po ku me ardhë vajza ime, edhin? Edhe, pastaj, dhe më thënë, problemi dytë, ku mi a gjithë ashtë një banesë. Ja filova, atërës kina pasë telefona, interneta, me hi në Google, mi lypë banesat, këmë shku me ble gazetë ku ishin në altë, dhe më thënë, banesat që i për më qëre. Edhe atërë, këmë shku disa banesa mi këqyrë, po normal, kërë shishin një fmi para vete, kërkush nuk vendoske më ja japë. Edhe, kur se haroj, jam ullë me një park, ja këmë njësë me qajtë. Këmë thonë, punën një gjeta, po sëmë pëbi, që ka me botash. Edhe prapë zoti, është ajë që më ka dërgu në atë moment një kolege të shkollës, një shoqe. Më ka po aty, thë, Florina, që ka po bënë ti këtu? Thash, qështu, qështu. Thë, hajde në altë, adin më sëri këtu në park. Edhe nona saj, bushnjake, kërë më ka po, ka thënë, Florina, thire mamin, ajo prej nesrit ka më konë të une, deri sa nuk gjenë banes. Edhe në fakt, ditën e tjetër, mami vëq u paketu, ka startu për me ardhë në Sloveni, ka jetu 2 muj ditë të një nëne shoqëstime. Kështu që pastaj ja fillum edhe u palju në krejtësenet, u rëndisën që shëtojnë të na. Vazhduat pastaj tjetoni bashkë me nënën? Vashkuat? Po, po, po. Ka shku një periud, deri sa u stabilizu pak, në faktu në ndër jetu e shatë gjyshi, kur mip ke parët, kur shkojshë në shkollë, me shku me hongër një qka drekë, unë ato pare im lithësha, ja që isha mamit me posë për autobus, për me mujtë, me posë transportit e puna, se mujtë parë u kanë shumë... Deri sa ta mërë pagën. Po, se s'ka posë asë para, asë gjë, edhe ato pare që mi i pëke gjyshit për me hangër, a i mendojke që i kam për hoje, në fakt ja që isha asajna, për me posë, për me mujtë me shkumë punë. Ve imagino, sakrificat e një fëmijët 12 vjeqarë, dhe më thonë, nuk ka qenë as pak e letë. Fatmirësisht është kalu kjo periudh. E ke taku më babajnë të ndë? Po, ka shku disa vite pastaj, edhe se një ko ka kalu, dhe më thonë, mundë me thonë 10 vite pas, ndoshta pak ma pak, jena taku për sëri, unë gjithë mund thamë, gjithë mund duhesh me punu me vetë vetën, në që se ki një idhnim dhe i dikujt, kjo dhe më thonë ki emocion. Edhe idhnim një emocion negativ. Une, ja këm fillu e, thojshë, du me kuptu babin, oke, kanë martu si tri, kneja ne, edhe u pajtova që thjesht nuk janë kanë për me mamin më kanë bashk. Edhe u ulla me babin, i pata thonë, i këm thonë, babi, kur nuk e kanë problem, e këm pranu, thjesht nuk e jini kanë për bashk, jini nda, kur gjo kërkujtë. Por një gjë nuk të fali, që për mu edhe për motrën ti me s'ki qenë kur babë. Edhe
ajo është e vetëmja gjë që e kumë pas si i dhënim. Po, pastaj, jena qëtësu, ja kena njësë prapë kontakteve, po, prapë mas disa viteve, mundë me thonë 2017, edhe pse jena taku e këneni, e kumë pas prapë një svit njetë shumë fështirë, një situatë. Ke pas nevoj për babaj? Kumë pas shumë nevoj për babin, shumë, shumë, shumë. Edhe atëherë, ma këthej shpinën për sëri. Edhe atëherë, kumë thonë që ose ti sot prapë nuk mu gjete, s'ki nevoj kur ma mu mu gjete, dhe atëherë, prej atëherëshi, dhe me thonë prej 2017, ma nuk asë kontakt me babin, po prapë, ja kumë falë gjitha, i uroj vetëm sukses, unë e jetoj shumë mirë, dhe me thonë, kretë këto sfida që ka i kumë përbalum, kanë kryua ajo që jam sot. Edhe pak to, gjëra nuk isha kanë ajë person që ka jam. Kështu që jam shumë faleminderuese që i ka bo këto gjëra, sepse shkaku ti, jam kryu me një person aq të fortë që di që 30 herë më zgjuan e 31 herë kam u zgjuar nalt. Kështu që nuk do të zgjohem. Në familjen që ka kriju ai ka fëmi? Po, po. I bie që ke vla apo motër? Po, po. Një motër edhe një vla. Në fakt me vla unë kam kontakt, ai na ka kërkue. Ke kontakt? Po, po. Si ka ndodhë kjo? Shumë, edhe kjo është një... storje, aj, në fakt e ka pos babin, po aj se ka pos atë pasurien matë madhe që ka kumë pos une, e kumë pos kryt familjen e babit. Edhe, prape kisha është gjithë... Ajo ka qenë veç e pa pranume për familjes babajt. Po, në fakt që ata e se kanë ditë. Jo. Kështu që une gjithmonë, kur jam kanë fmi, kër i kuptova këto, jam konë shumë gjeljoze. Pse ata me pas babin, na mure neve babin. Ata po shëjojnë babin, une se kam babin. A mos sot thëm, edhe jam shumë i njohë, sepse i kam dy halat mrekullushme. I kam dy mijalar, që ka mund dhe me thonë, i kam si vlazen edhe si motra halat. Edhe kreta to, që ka ata si kanë pasur në une, në fakt jam une shumë ma e pasur. Dhe me thonë, dashuri shumë atë madhe këmë pasë, se sa... Si ndodhi takimin e blanë? Po, edhe aj hini në Facebook atëherë, edhe... Pra, interneti ka atë. Po, interneti, sot në bashkon krejtve. Edhe hini me kërkue, krejt Ahmetaj, dhe më thonë bjemëri në Ahmetaj, tho, masi babis më ka njuftu e familjar, ta gjoj bële naj kusheri. Edhe ka hi që shtu, tu me ndu që ndoshta naj të zakesh për zatet në internet, ja ka bo edhe motrës temë. Edhe pishënon, për thotë unë jam që shufiljani, garantije në kusherije jemja, kështu që vëtëm përdu mi njëftu familjen e babit. Atëherë vëshë motrë e me ka bom vjenë shumë keqë, se motrë në rekom shumë direkte, është 5 vjetë ma e vogël, ama është shumë ma direkte, atë se si janin për ashtë gjë. Ka thonë vjenë shumë keqë, po unë e si jam asë një kusherije jote, po motra jote. Kështu që atëherë a e ka kuptu. Wow, dhe me thonë, shok edhe nga ana tjetër. Po me motrën nuk jeni takuar, me motrën tjetër? Jo, ajo nuk... Jena në Facebook, në Instagram, kontakt, amo kur nuk ka shprej dësh... Ndoshta ka frikë prej nane, nuk e di, nuk e fajsoj, nuk ka shprej... Oke, me qësë jemi minutat e fundit, i kemi disa fotografi me fëmijët tu, me familjen tënde që e ke krijuar. Tani, 18 vjeçari e bërë nanë. Po, po. Nuk është herët? Ashtë herët. Kure me ndonë tani? Po, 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 absolut a herët. Po, në që se kisha mujtë me këthy kohën brapa, edhe pse këmë dhënë, dhe më thënë, vitet matë mira i këmë dhënë, propi kisha bot njajtën. Sepse këta e në krenaria jem, pasuria jem, familia jime. Unë e thëmë, ashtë gjës të avyn karjera, ashtë gjës të avyn 100 titull që i arriti njetë, kërësi ki familjen në shpit rahat, dhe me thënë, më kanë e rahatin në shpit. Kështu që... Këshje, mashallah, djali ma i matë. Po, këj 15 vjetë vëq, i vogli 14, o kampion kombetar në Sloveni, që 3 vite e radhazi, kretë miren me sport, i madhi me MMA fight, edhe buri jem ka qenë ish bukser, disa herë kombetar, kampion, ma shkurt, kretë familjen në sport, edhe gjithmonë mundohëm i motivu sa ma shumë mu marrë me sport, shka ku që sporti është edhe aj që mu e më kanë dihmu, mi ka lu për ju dhe të më të fështira njetë. Shka ku që ku i këm pas, edhe ndë, kur kam stres, sepse ka raste në pun që janë shumë të fështira,
Unë nuk e qoj në shpi punën, sepse nuk më do këtë fermi, angazhu edhe familjart me stresin që kam. Dhe ose me hedhë... E ke edhe një sheqer këtë vogël? Ah, po. Kjo vajza ime bukur jeta jeme. Kështu që për këto, normali duf të trefmit, po vajza... Ka ardhë si befasi, edhe pse mjekëtëm kanë thonë që s'mund dhe më posë më pëthmi. Kështu që është mrekulli e zoti, sepse kjo në mësonë që shduhe mu më dashtë, në ka ardhë në këtë botë mu në jobë dashuri, edhe është diçka abnormale. Rina, faleminderit shumë për këtë rrëfim të ndër dhe për këtë intervjisë që e bëm bashkë. Për qenë se na ikën minutat që ta mbyllim, qëfar dhe të toje? Uf, po ta lëtë hapër, nuk po të bëjt pytje, sepse po më duket e tepër me të pytje. Faleminderit. Kështu, moto jemë njëta është, me pale qëfarë sfide e të përbalu, gjishka është e mundur. Une edhe sot nuk jam parësye këtu. Une duhem të tregoj që pale qësa më konë për toke, gjithmon mund është mja dalë. Edhe bëj apel në gjdo kënd, që ndosht të atu balafaqu me naj për juth fështirë, gjishka është kaluse, vëtëm duhesh me punu me vetë vetën edhe me pas besim vetë vetën. Por është edhe shumë e rëndësishme me përmen që duhesh me pas edhe përkrahje. Dhe më thonë, une jam shumë mirë njohë sepse edhe familja jem, burim, familja burit, gjithë e kam përkrahje në maksimume, po unë jam ajo që vendosi. Prapë, thamë, edhe pse ndoshta në qatë moment do këtë që s'ka shgjidje, gjithmon ka është gjithje, vëtëm besim vetë vetën duesh me pasë. Faleminderit shumë, në që që ishe sonte në Liber. Gjithashtu, faleminderit juve. Shikus në ruar, ne këtu e mbyllim të emision për sonte, do të shihemi bashkë të premtën, derit premtën një uroj një javë të mbarë.